Më ka ardhur në studio Frrok Cupi, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit. Froku ka qenë mbrëm në një debat të ashpër në Talk Show. Ishte ashpër për ju. Ashpër ishte. Gjone, unë do të flisim pak për të njëjtën temë dhe të bëhet një rezume edhe të atyre gjërave që keni thonë mbrëm. Çfarë po ndodh? E prisja këtë pyetje me thënë vërtetën edhe ndoshta do të shkaktoj pak habite ju, po unë mendoj se po ndodh gjëra shumë të mira. Po shkaktoni habime vërtet. Po shkaktoni habime vërtet tek unë. Po të mira, mund të shpjegojeni? Po sigurisht kemi një jetë të gjatë që kalojmë në për thonë kosovarët për të llovi. Paqartësi, dyshime, ngërqe, dyshime për ndaj leadershipit politik, për akte vërtet pamoralshme, të paligjshme, deri dhe ekstreme. Mustafa kemi kaluar një periudhë shumë të vështirë. Unë mbaj mend këtu, duket sikur kemi kaluar që nga viti 90 kemi kaluar 3 shekuj, 3 dekada. Ti ke shoqëruar ditë mbas dite këtë klasë politike. Që është në fillimi. Kam përshtypje se kanë grabitur, kanë shëmtuar ekonominë, kanë shëmtuar portretin tonë si qytetar. Kanë vrarë njerëz. Po sot pse insistojnë të rrinë? Pse insistojnë? Shumë Berishën, Metën, që edhe 30 vjet më pas, po bëhen copash. Po ky është problemi dhe prandaj ju po i lidhi shumë mirë pyetjen e parë me të dytën, se që është shumë bukur, siç u thash, që është shumë mirë çfarë po ndodh, është se u mbyll po kam përshtypjen se u mbyll. Dhe të gjithë mëkatarët nuk kanë menduar një ditë, nuk kanë menduar ditën e fundit. Nuk kanë menduar ku do dalin, nga do shkojnë, ku do të shkojnë tani, cili është tegu. Sepse shumë vonë, por është zgjuar një gjë. Ka ardhur dhe një moment strategjik, me thënë vërtetën, që ne i duhemi dikujt. Si me thënë, ky vend i duhet dikujt. Kjo pikë gjeografike, geopolitike i duhet, po sigurisht. I duhet dhe rajonit, nuk mund të bëhet pjesë e botës së qytetëruar ky vend me tërat korrupsion, me tërat krim. Do pastrohet më përpara, si me thënë, trupi i këtij njeriu këtu, është siç pastrohen nga metastazat në mjekësi, dhe pastaj kam përshtypjen se menjëherë do jemi tjetër gjë. Ti je optimist, beson me vërtet që këtyre u ka ardhur fundi, edhe në kuptimin ti beson te reforma drejtësi, gjykata që po formohen edhe prokuroria e re do veprojnë ndaj korrupsionit edhe në nivele të tilla? Unë besoj parcialisht te këto që thoni ju, dhe besoj. Këto që themi besoj. Njeriu mund të jetë shumë naiv që beson atë që thot atë që beson. Dhe unë këtë gjë e kam bërë të jetë. Po besoj përveç këtij aktit të drejtësisë së re, unë besoj një klim të re botërore. E para, e dyta unë besoj një zgjim. Është ndruar brezi, ka 30 vjet, është brez tjetër. Dhe ky është një brez që ka plot defekte, ka plot defektet e kibernetikës, ka defektet e artit të pazhvilluar mirë, ka defektet e komunikimit e tjerë, po ka një gjë që nuk fal. Nuk është pak më larg asaj ideologjisë të tmerrshme komuniste, që të ndjek siç ndjek era e deleve të Bariun, edhe pse thotë se po shkojnë dasëm diku i larë e tjera, prap dele mban. Dhe nuk shef që pjesa më e mirë e gjeneratës re ka mendje vetëm për tikur. Edhe është pjesa më e mirë. Ajo që ka më identike është pjesa më e mirë, nuk di, sipas meje të paktën. Edhe kjo krijon një zbrazti këtu brenda. Është një fenomen, kjo është e vërtetë që krijon zbrazti, por është e domosdoshme. E domosdoshme pse? Sepse kjo tregon një gjë shumë mirë, se nuk e durojnë dot më këtë lloj klime vulgariteti, një klasë, një leadership politik primitiv, arkaik, i dëmshëm,
i të mërshëm. Kjo më duket një gjë. Por ka dhe një gjë tjetër, se veç një sekondë do të them, që kjo është një liri. Dhe le ta provojnë. Njeriu provon në jetë, ata janë të rinj. Do provojnë, do shkojnë, do vinë. Kam përshtypjen se këtu do jetojnë, këtu do mplakën. Këtu do prosperojnë. Po se duke qenë pjesë më e mirë, nëse bie dakord me mua, ato krijojnë një zbrazësi edhe në terma të energjive civike, të energjive qytetare dhe të energjive politike, demokratike. Pjesa që mbetet është më e fikur, më e fjetur. Lejon të them një koncept timin, ose jo s'është deri te fjala koncept, është një shkëndi që kur mendoj se aleatët e mëdhenj, si me thënë perëndimi, po fokusohet këtu, në një farë mënyrë filozofikisht po kompenson atë vitalitetin për cilin thoni ju, atë energjinë civike. Do me thënë, këta të rinj që vërtet ju keni të drejtë se janë si thuaç pjesa e gjallë, pjesa që e ka guximin të bëj sprova me veten. Nëse mungon kjo, atëherë këtu kemi një vëmendje, një fokus, një prani të një gjëje tjetër. Unë nuk mendoj se gjithmonë ardhja ekzistenca e fuqive të mëdha në një vend është vetëm pozitive. Unë mendoj se në kohën kur ja bën vetes vendin, e detyruar të thrasësh fqinjët, është më mirë nëse ke fqinj të mirë që të rregullojnë shtëpinë. Në veri, praktikisht, edhe në jug me siguri, demokracia parapolitike i ngjan pikërisht kësaj situate. Që do të thotë është betimi mbi ungjill, është pleqnia, është një komision kur ka probleme në familje, është një komision, si thosh, ai s'quhej komision atëherë, po është një grup njerëzish të mençur që vinë deri në shtëpi, pleqnia. Domethënë edhe çështjet e familjes je komod të zgjidhesh në këtë mënyrë, por sigurisht nuk është shumë pozitive. A ke bërë veten për të ardhur ata në shtëpi? Jo këtë lloj tradite që përmendni, shihni si një bazë të mirë, si themele të mira për të ndërtuar demokracia, apo shihni si handicap? Jo, unë kam parë gjithmonë jo si prezente më për ta risjell. E kam parë si një traditë shumë të mirë tonën. Ka studius të demokracisë në perëndim që për fat të mirë kanë kapur këtë gjë dhe e kanë lavdëruar demokracinë tonë parapolitike, për të thënë vërtetën. Ne kemi një demokraci shumë të dyshim tani, kemi një demokraci që s'është demokraci, por nuk jemi njerëz pa tradita. Kjo klasa politike, Frrok, ju mendoni që na përfaqëson ne si shoqëri? Duke përfshirë edhe traditën për cilën po flasim, po edhe të rinj për cilën folëm, gjeneratat e reja? Apo është një devijim edhe prej mesatares së shoqërisë? Klasa politike, Rama, Berisha, Nano, Meta, Basha. Klasa politike në Shqipëri ju e konstatoni, jam i sigurt që e konstatoni, një shkrimtari, një vëzhgues, jeni, si me thënë, testoni, qoftë edhe duke i diku në rrugë, edhe duke lexuar diçka. Po ka njerëz shumë të mençur dhe shumë të ndershëm në rrugë, edhe në shtëpi. Ka njerëz më të mençur 100 herë se sa presidenti i Republikës, qoftë në një fjali të thënë. Është një popull që nuk, si gjithë popujt e tjerë, nuk është popull i keq, që thonë nëpër. Gjithë popujt nuk janë akademik, sigurisht. Klasa politike e krijuar këtu devijoi qysh në 90-ën. Dhe pastaj nuk është njësoj si makina kur merr ta pjetën dhe s'ka zot që ndalon më. Postkomunizmi në Shqipëri që një komunizëm i pastër. Biles unë mendoj se ne kemi aplikuar më shumë se komunizmin general, ne kemi aplikuar stalinizmin pas 90-s. Dhe në stalinizëm janë të gjitha, është një shport shumë e madhe, ku ndodhin tërë pislëqet e historisë, ndodh spionllëku, ndodhin agenturat, ndodhin vrasjet, ndodhin konfliktet, në qoftë se
vetëm një element. Klasa politike në Shqipëri zgjodhi për të pasur rrotull fundërrinat, si thua. Nuk e them me pejorativ të keq, domethënë pjesën e fundit të shportës. Sepse ai kishte një dosje, ai kishte një mëkat, ai kishte një vrasje, ai kishte qenë i egër, dhe të gjitha këto kapeshin dhe mbashin shumë me lehtësi prej liderit. Dhe këta lider na deformuan të gjithë këtë që vim deri sot, dhe ju keni shumë drejt kur thoni na përfaqësojnë. Nuk ka se si na përfaqësojnë. Dhe se unë ndonjëherë, Frrok, mendoj që këta një alibi e kanë. Unë kam qenë kritik ashtu si edhe ju, për klasën politike shqiptare në përgjithësi. Por alibia e këtyre është kjo, sipas meje, që këta kanë ndërtuar parti të tilla, ndoshta këta se kanë alibi sepse këta vetë kanë ndërtuar parti ashtu, si shtatë dhe ju që janë bazuar tek, po përdor termin tuaj, të fundërrinat. Por po supozojmë që ky nuk është mëkati i këtyre. Kanë ndërtuar parti në mënyrë të tillë që nuk e di, gjithë anëtarët e partive bëhen anëtar partie me një qëllim të vetëm, të përfitojnë. Dhe ata marrin përsipër detyra elektorale kur janë fushatat, në këmbim të premtimet që leadershipi u jep që po fituam, do bërë, do shkosh në dogam, do shkosh në polici. Kështu që këta është një lloj korrupsioni që vjen dhe nga poshtë, dhe që u imponojnë këtyre liderave. Edhe nëse do ishin të ndershëm, një lider që udhëheq turma të tilla, kupton që kanë këtë mentalitet, vjen një moment që edhe mund të dorëzohen, them unë, me shumë dashamirësi, po ua njoh alibin. Kjo është një konstatim shumë i vërtetë, po doja ta thelloja, se po më kujtohet një studim i dy studiusëve të krimit, të kriminalistikës. Më mirë themi krimi, se kriminalistika është shkenca e krimit. Po ata së bashku janë një amerikan dhe një italian. Biles vitet shkuara nëse u garandor kanë botuar një libër, Mafia ballkanike dhe shqiptare. Dhe ne po kompensojmë, si me thënë, atë çfarë s'kemi bërë në komunizëm, se kemi bërë plotësisht. Domethënë, gjithë valvulat që si kemi shkarkuar atëherë, po i shkarkojmë sot, ose i kemi shkarkuar gjatë këtyre 30 vjet. Për shembull, valvula e mafias ose e përzierjes në krim. Dhe ata shpjegojnë shumë mirë se, sidomos në Shqipëri, po në tërë Ballkanin, mafia ka strukturë familjare. Do me thënë, ka strukturë klanore. Intuitivisht, nëpërmjet një lloj instinkti, klasa politike ka ndërtuar partitë si mafia. Do me thënë, janë të tëra tribale, janë të tëra të lidhura, është ajo, si thua, është një sëmundje që rënon pishat që quhet procesionale. E kjo procesionarja ka miliona krima shumë të vegjël në atë gjën e bardhë që bën ashtu në Majdekve, që nëse i keni parë. Dhe kjo ka një ngjashmëri me vetë krijesat politike që janë ndërtuar këtu, ashtu si shtatë. Secili kapet diku brenda për brenda partisë dhe krijojnë procesin. Dhe procesi është ky që thoni, do me thënë, kanë mbetur më në fund nëpër parti, kanë mbetur vetëm ata që kërkojnë ose tentojnë të përfitojnë. Të përfitojnë sigurisht në rrugë të paligjshme, në rrugë të pandershme. Përfitimi politik në organizatat e partisë, Mustafa është e njohur që përfiton honore, përfiton adrenalin, përfiton në një shoqëri normale nuk mund të përfitosh parat të pista, nuk mund të përfitosh vrasjen e tjetrit, nuk mund të përfitosh rënimin e principit. Por këto bëhen sot. Vetëm se ky është, o të paktën ky është vëzhgimi im, motivimi bazë i gjithë njerëzve për të futur një parti është ky, që hajde të futemi sepse do përfitojmë. Patjetër. Bile edhe leadershipi i partive, unë i kam pasur këtu në studio, edhe në studio të tjera. Nuk janë njerëz që kanë një set vlerash apo disa ideale ku besojnë, mbi bazën e këtyre ata kanë këtë angazhim politik. Janë njerëz që nuk kanë një vizion të tyre për botën, nuk kanë një qëndrim të tyre për familje, për ligjin, për fen, për femrën, për gjithësisht. S'kan asgjë, janë boshatisur në terma. Ose vetë partia nuk ka nevojë për mendje. Po, eksakt. S'ka nevojë për ide, sepse lideri i partisë, vetë lideri, deri edhe te presidenti, po të nisësh të flasësh ide me të, që aty i ke bezdisur. Edhe ti ndjehesh keq.
Për shembull, nëse të fton një ditë kryetari i opozitës ose kryetari i parlamentit, i kuvendit, kryetari i shtetit, që e kam provuar vetë. Dhe ke shkuar me idenë se do të trajtosh një ide. Se ka plot ide. Domethënë, bota është e tëra, ajri është plot ide. Dhe transmeton gjithë perëndimi, transmeton gjithë etj. Që në atë moment ty të duket se ke ardhur para 10 orësh dhe duhet të ikësh shpejt. Sepse gjen një portret refraktar, shikon ca sy që nuk thon asgjë, që duket sikur po thon po mbezis. E zjata më shumë me këtë përshkrim, po do të them që partitë këtu fatkeqësisht, mirërisht nuk ndërtohen mbi ide, nuk ndërtohen me filozofi, nuk ndërtohen me programe. Këtu Frrok, ka qenë një moment kur shumë njerëz, ndoshta shumica, pëson e shifnin si përfaqësuese të toshkërisë dhe PD-n si përfaqësuese të gegnisë. Ekziston më kjo? Apo nuk ka ekzistuar asnjëherë? Ka ekzistuar, patjetër. Patjetër ka ekzistuar, në të jemi sinqert. Jemi në studio televizive dhe jemi një seshin kisha, si xhami. Domethënë, postet vërtetat këtu ka ekzistuar dhe ka dëmtuar shumë. Po me sa duket toskëri dhe gegëri historikisht siç i kemi lexuar, kanë ekzistuar, realisht kanë ekzistuar. Ne kemi pas dhe toskëri dhe gegëri. Komunizmi donte ta rrafshonte këtë gjë, por nëse rrafshoi këtë gjë, ka rrafshuar vlerat e kombit. Kështu që bile këtu ka pas një lloj droje dhe turpi për të përdorur si terma. Po si terma nuk i përdore dot, thonë janë tosu se gegë dhe shikoj rrotull se kur dëgjoj. Është skandal i madh, por u ka përcyer ko. Por vetëm duhet të lavdroj një kualitet të këtij kombi ton që vërtet më vjen duke sikur jam patetik. Por me gjithë këtë, edhe me gjithë atë çfarë ndodhi deri në 97-ën, pas 97-ës etj, kur forcat mëdha njerëzore nga veriu turrën për të pushtuar jugun, etj, kur jugu dikur në komunizëm kishte pushtuar veriun, në thonjza pushtuar sepse veriorët ishin budallëj, s'mund të shkonin në shkollë, katolikët ishin të kryqit, që ishin italianë, ishin armiq, ishin agent etj. Megjithatë, ne jemi sot në një situatë që ai thelbi, ai adrenalina e kombit nuk e ka ndier fare. Po fare nuk i ka pyetur fare. Dhe nuk ka, po ti thuash dhe njeriu më të keq në jug ose në veri dhe jug në kuptimin, në konotacionin e konfliktit, nuk ta pranon. Kështu që liderët tanë duhet mësojnë që nga ky moment se nuk janë lider që besohen dhe që lënë gjurmë. Në 97 u krijua një lloj ide mbi konflikt veri-jug. Dhe unë kur të kam parë unë nuk kam qenë jashtë atëherë, nuk kam qenë do, kur të kam parë ty në Vlorë, po lëmë janë kauzën tënde, nuk më intereson kauza, po vetëm prania e Frrok Çupit në Vlorë më jep të idenë e një spektakli në favor të Bashkimit Kombëtar. Mirë, i pare mendimtar analist që ma thua këtë gjë. Por kjo është një vërtet. Unë e pash dhe kështu. Po kjo është një vërtet. Nëse unë qëndrova në Vlorë, një prej gjërave t'ishte se në fillesat, në iniciativën time ishte që t'isha ati. Është një frok. Ti është një frok në Vlorë, është shumë e rëndësishme. Dhe ti është aq i dashuruar për i tyre, është shumë e rëndësishme. Dhe pastaj, kjo ide u zhvillua me tej, po du të them dhe një informacion. Gjatë gjithë kohës që lejom të jem jo fort modest, gjatë gjithë kohës që shkojnë miqtë mi, njerëz që shkojnë takojnë vlonjat sot e kësaj dite, dhe qoftë duke pirë raki, bie fjala për 97-ën, dhe ata vetë kanë konstatuar. Në fundit a erdhi këtu se që një verior dhe që një malsor, dhe qëndroj me ne për të na thënë që unë jam këtu për këtë arsye. Dhe kjo është një vërtet të cilën falenderoj që zbuloj. Unë Frrok nuk e kam pëlqyer Nano, sepse Nano nuk e di, ose nga shkujdesja, ose nga që ashtu nuk e di, ashtu e bori. Ai pati një lloj fokusimi, gati maniakal në jug, në qeverinë e vetë kishte jugore. Rama e ka përmirësuar shumë këtë gjë. Edhe Berisha bile, unë i njoh një merit që ka qenë shumë i kujdesshëm kur ka qenë burë për ndërtimin e qeverive. Po Rama Nano ka qenë shumë i shkujdesur. Për thënë vërtetën, jo thjesht si mik, po unë e shmoj si një kapacitet intelektual, si njëri të butë, jo. Edhe, por e kam kuptuar, ose se kam kuptuar unë, kam kuptuar të gjithë që
ai tentoi të punoj me verior, po nuk u përshtat. Do me thënë, nuk i erdhen, nuk i fitën, Nuk i ngjitën. nuk i ngjitën. S'pati kimi. Bashkë me njëri tjetrin s'patën kimi. Një prej njerëzve më të devotshëm, më të qartë, për shembull është një nga miqtan, Ndrej Legisi. Ndreu ishte deputet tipik, katolik mirëditor. Dhe njëri i dashuruar pas ndershmërisë, pas socializmit dhe pas Fatos Nanos. Nuk u pranon, nuk ngjiti. Që një moment që nuk qëndroi më. Nësa më vjen mirë që shikoj që kryeministri i tanishëm ka një vizion tjetër. Është shumë mirë, për mendimin tim, është shumë mirë kur kryeministrat të mund të vinë, të dalin prej kryeqytetit. Megjithëse bisedën mori këtë rrjet që nuk e kisha parashikuar. Megjithëse po flasim për kombin. Ju jeni shqetësuar nga fërkimet natyrës fetare? Apo ignoroni si problem? Nuk e shihni fare? Jo, nuk e ignoroj, kurse si. Madje nuk dua të amplifikoj, po nganjëherë me vete, nga frika e amplifikoj. Kam frikë. Kam frikë jo se do dominoj, sepse shqiptarët kanë provuar në historinë e tyre që nuk shkojnë andej. Su intereson. Nuk janë të natyrës. Nuk është të natyrshme. Ja më të prirur ndaj perëndimit, thonë. Padyshim, janë krijesa perëndimore. Kjo që po ndodh tani me filozofinë e re të presidentit Amerikës, ose edhe kjo që po ndodh tani me Europën, unë shikoj si një zhvendosje të boshtit të Europës drejt nesh. Sepse këtu ka vendin. Realisht kontinenti ka vend edhe këtu. Edhe kontinenti politik, kontinenti fetar, kontinenti civil. E ka një pjesë të boshtit këtu, e prandaj nuk tundet ashtu. Por kam jam i sigurt që s'kam të drejtë, por kam frikë nganjëherë kur lexoj shënime, protesta të njerëzve të ndryshëm, sa herë ndodh një gjë me Iranin, sa herë ndodh një gjë me Afganistanin, sa herë ndodh një gjë që nuk është ka lidhje thjesht vetëm me ne, po edhe sikur Amerika të hedh një bombë diku në Irak, lexoj gjëra të tmerrshme, lexoj gjëra më shumë budallëqe se sa, por edhe kjo më bën të friksohem. Ti ke simpati për Trumpin? Kam shumë simpati. Po të ish amerikan do votoj, për Trumpin? Padyshim. Pse? Shiko, është një president, një politikan i madh i ardhur nga jashtë kastat politike. Është një punëtor, është një njeri që vetëm punon dhe dirësi. Është një president që ka kapur përbrirësh shekullin tonë, domethënë ky shekull nuk ka nevojë për luftra, nuk ka nevojë për konflikte, nuk ka nevojë për spektakle burrash tek orosu. Ky shekull ka nevojë për punë. Është tjetër gjë nga qeveritë që lyhen dhe buzëqeshin para popujve dhe s'bëjnë asgjë për popujt e tyre. Është një njeri që është një lider që po vën në vend të drejtën e njeriut për ekonomi të fortë. Njeriu një nga drejtat themelore të njeriut është të jetojë mirë. Dhe ai sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për 3 vjet në presidencë, papunësia është zero. Ka në program edhe 7 milion vende pune të tjera që janë më shumë për të ardhurit për ta thonë që si duan të vinë, në fakt ai ka një program të vërtet për të ardhurit legal. Dhe është vetëm një gjë, dhe është konservator. Është konservator, është njeriu i kombit dhe i familjes. Për mua këto janë një gjë që mund të them se atë e krijoi bota, ai krijoi thelbi botës, jo atë si person, por këtë doktrinë. Si vetë kulturalisht je konservator? Besoj se po. Edhe politikisht? Besoj se po. Nëse do ishte një vend normal ku betejë midis konservatorëve dhe progresistëve, ti do votoje për konservatorët.
absolutisht. Edhe di se nuk e kam sforcuar veten, ju falenderoj që më lejoni të them për vete, por nuk e kam sforcuar veten për të qenë konservator, ndoshta tradita familjare. Është jam rritur, jo si shumë ndryshe të tjerë, po si duket më ka ngjitur ajo pjesë, dhe e dua shumë, domethënë, e gjej veten gjithmonë tek unë nuk kam qenë një antikomunist në komunizëm. Dhe them hapur, këta askush s'ka qenë. Këta le të thonë si duan. Po më është neveritur sjellja e vogël, sjellja e keqe, sjellja e përballshme atij regjimi, nuk e kam kuptuar pse. Thjesht më bënte përshtypje servili, më bënte përshtypje të keqe, duhet të them. Sekretari i partisë që ne kishim, unë s'kam qenë kurrë në parti, po sekretarin e partisë së Zorit Popull ne kishim kadaist. Domethënë një rënim i konceptit konservator. Është interesante, Frrok, dhe kjo ndodh edhe me mua që ti po thua që je konservator, po ndërkohë nuk e lidhje fare me ata që përpiqen të përfaqësojnë konservatorizmin politik në Shqipëri. Edhe kjo ndodh edhe me mua, edhe i vëmë etiketa njëri tjetrit dhe shumica e njerëzve përpiqen ta quajnë një analistën apo gazetarin apo shkrimtarin, ndërtuarin të majt apo të djathtë mbi bazën e vizionit që ai ka mbi të majtat e djathtë. Vizioni atij është PD dhe PS, kjo është e gjitha. Ndërkohë që këto s'kan lidhje. Aty ke humbur. Edhe nuk bëjmë dot një diskutim. Aty ke humbur në pyllin midis konservatorizmit dhe liberalizmit, domethënë se gjen dot se u prova fjalë. Ti je i papërfaqësuar sot. Si konservator. Edhe e kam shkruar atë ky libri që kam për Trumpin, unë këtë gjë kam thënë që Donald Trump dhe doktrina e tij nuk ka vend në Shqipëri, nuk gjen vend. Nuk ka përfaqësim, nuk ka idera, nuk ka grupime politike, s'ka si konservator në Shqipëri. Të organizuar, si puna ime që mund të bisedoj me ndonjërin në rrugë dhe thotë po jam konservator, por politikisht ne s'kemi organizata konservatore. Lidhur me Trumpin për ta mbyllur, Trumpi, siç thatë ju, është një sukses i plot në politikën brenda Amerikës, me ekonominë e fuqishme, i ka dhënë zë më të fortë Amerikës në planin ndërkombëtar, sepse ka qenë më imponues. Edhe me shumë gjasa ka përfituar mandatin e dytë. Megjithatë, pjesa kritike brenda Amerikës është aq e egër ndaj tij, se ndonjëherë të befason. Duan ta zhdukin fare nga faqedhëut. Kjo është e vërtetë. Kjo është e vërtetë dhe unë ndjek me shumë vëmendje. Ndjek gjithçka, aq sa mundem të thënë. Jam një prej atyre që ekipi i Trumpit e konsiderojnë se ka një si më thënë, një shoqëri që e quajnë miqtë e Trumpit, unë jam pjesë e asaj shoqërie, e ndjek mirë. Po kjo është e vërtetë që thoni ju. Dhe shpeshherë mendoj se luftrat tani nuk bëhen me armë, luftrat bëhen me urrëtie dhe me paqartësi. Dhe me atë që nuk arrin. Dhe sigurisht që gjërat e reja kaq të fuqishme sa që është Trumpi mund të krijojnë vetëm këtë gjë që thoni, vetëm këtë ndjenjë që thoni kundërshtimit. Ai është një vegan që po lufton edhe me këtë pjesë. Jo po lufton. Jo shikojeni të gjithë njerëzit e përparuar që dalin prej kallëpit populist. Domethënë kallëpit të gjithëve pranohen me zor. Frrok, që kënaqësi që të pa këtu. Nuk e di nëse ishte biseda që ti prisje të bëje, po ishte një bisedë spontane. Ishte biseda që se prisja të bëj, se ishte aq e bukur edhe se prisja. Faleminderit shumë. Jeni mirë pritur edhe herë tjera në studio. Mirë, atëherë, kjo ishte biseda që bata me kolegun tim Frrok Cupi, i cili është herë e parë që vjen në studio dhe besoj që nuk do jetë e fundit, apo jo? Jo. Ishte një bisedë spontane që mua më pëlqeu. Shpresoj duke të pëlqyer dhe ju. Biseda tjetër do të jetë me një mik që vjen nga larg, është shqiptar, Arbër Ahmetaj, rri në Zvicër, shkruan libra, bën dhe gjëra tjera. Do flasim me Arbër Ahmetaj edhe për gjërat e veta, por edhe për vendin e vet, edhe vendin tim, Shqipërinë, vendin tuaj.